Ua, sabër be birë, se se të të prejë, se një masajë të da bojë. A mu i me luf? Ju, kërkur së bërë me fullë. Unë jam të fullë, unë jam të bërë pazarë me ta. A besën që kjo kra, prej që u dik rruguva e të mas mo nuk më ka nëllë kur të mlim qatë. A përdo një kofë? Du përta ku ka që ka shukër dati. Që ka shukër dati, kërë du matë vjeti pas ka shukër dati që e ka full palidhe. A mësi ka të në mesil masajën e se? Ja, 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 masajët ata jenë asit ata tjerë, du më këse fizioterapi. Ku më janë shumë keqa, ma o kredi atë ju ka anullu. Jo, besë që ka anullu, e po një komunë bodalli shi të konë, hajtë etë. Hinë të sektori, aty ku i ki këtu gjëna, këtu sen edhe i pshinë, të më thonë me marker i pshinë, gjëna në konë bonkë. Shukër dati. Dati, që? Mos i e shukër dati pas? Pa, pe grejnë, i bramurit që dhe. Sko. A ju konë këtë tërshin? Unë garanë shukër. O, bishë, u, po, daj, mos e qëto pashë e këmë bukë. Kërkër së shtatje, qau, qau, sa pa të hadresi.